الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرم بريتي فعل ذنديم كركم صلوات السلامة يدرغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشمة شوق وتي فستك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun Azza wa Xal që na mundsoi që të vim dhe ta falim namazin e xhumos, që na dha ymër dhe shëndet, që të qohemi në këtë ditë me shëndet, me kontet tona, me gjitha të mirat dhe të vim së bashku ta falenderojmë Allahun Subhanahu wa Taala. Kjo është një dhunti dhe një nimet i madh që duhet besimtari vazhdimisht ta falenderojmë për të Allahun Subhanahu wa Taala. Na vazhdojmë me jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me jetën e njeriut më të dashur dhe më të veçum në historinë e njerëzimit, që më shumë të ka dashur Allahu subhanahu wa taala. Arritëm në pjesën ku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i vjen vahji, i vjen shpallja. Dhe ishim te pjesa ku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i habitun, i mahnitun nga ndodhia që i ndodhi dhe nuk dike si ta komenton atë. Përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se një ditë prej ditëve dola në një kodër të madhe të Mekës nga sikleti dhe vështirësia e madhe që e ndisha në vete. Më ndodhi diçka që s'disha me komentu. Nuk dike mi dhonë asaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam uth. Derisa edhe vet Waraka ibn Nawfal i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thas shtash ka me nis belaja. Shtash ta ka me nis belaja me ti. Thas shtash ta Banu Hazret të të përzon me kasit prej Mekës. Lene se i ndodhi kjo diçka e panjohur, Waraka i kallëzon se së shpejti edhe njerëzit më të afërtu kanë me të luftu. Pse? Sepse kimë thon të vërtetën dhe hakin. Kime thonë të vërtetën dhe hakin, kimi u kalëzu njerëzve se janë të bo keqë dhe kimi ndalu nga të qia që janë të i bo. Dhe kjo ma shumë të i gjek njerëzve. Njerëzit nga natyra e tyve kanë qef që me vabo qefin, që me ura shpinës, që për të qia dhe haramet që i kanë, mos me folti. Ai që është zinaqar, prekët kër të folish për zinar. Ai që është kamatagji, kur të folish për kamatën një këtë në telit, ka qef kamatën t'ja bëjmë në halal. Ajë që është rakijgji, ka qef që rakijnë mos me përmend. Me folë për dhe një haram qeter, thota, vesh rakija ka me të me fola. Ajë që është vjedhës, e ka i natë me folë t'i se vjedhja është haram dhe së është gjuna. Ajë që është hilegjin punë në dhe zhverësh, s'ka qef me folë për hilën, thotë, folë për kamatën, se kamata gjuna i maj madhë. Apo i tjetëri do të folë për shirkun, thotë, mësë folë për këtë, sepse i djek ati, jo se ati intereson a i haran. E Waraka e dike se kjo ka më ndodhë, se për nga me i thësërem e dike se ka më obligu që njerëzve me vakalzu haramët që i kanë, të këqijat që i kanë, me vabo me dije, se janë të bo padrici, se janë të bo zulum, se janë të bo haram. Për nga me i thësërem u habit nga kjo, për tha Waraka, si kur t'isha gjallë dhe ish i ri, tha une, edhe i fort, të të nimojsha. Edhe pse ishte plak, Waraka ibn Nawfal, e ndiken vete, obligimin, edhe si plak për të ndihmu, thirjen dhe davetin e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe ndrojke, edhe kish shumë qef, tha si kur t'isha ma i fort, e pak ma i ri, që kur t'kesh ti problemin dhe ty me dal kra. Që del simsim nga kjo obligimi i pledgjve për të mbrojt dinin, për të arrujt fejm, për të arrujt namuzin, për të dal hak hakit, për të dal në krah hakit, pa marë parasysh se a e nje apo nuk e nje. Kur ta di së është hak dhe e vërtet, plaku du të fola ashtu si ka hi e vendi ti dhe të thot kjo është e drejt, kjo është e pa drejt, kjo është zullum, kjo është kamat, është haram, e kina një piket ulemave se kështu është. E jo të shuje kërën pyte e vladi vetë. E jo të më shefi kërën shpyte në pyte një pi vetë. E jo të më shefi zinon kërën shpyte në besa e vetë.
ja, dush me kalzu drejt, dush me kalzu të vërtetën dhe me ndihmuat me fjallë dhe me çdo sen qeke, sepse obligimi yti si maj menqëm, si maj moshum, si maj plak, si maj dishëm, është që t'jeshi drejt dhe yrnek për të gjithë, e jo me këshir fejnë dhe dinin me hatër, e me qef të dikujt. Pejgamberi s.a.s. tha, nga mërzijat e mëdha që i kisha, dilsha në një kodër të madhe të Mekës. E tha, një ditë prej ditëve, dola atë shumë i mërzit, dhe i pikllum, dhe i shashtrist nga dodhia e madhe, sepse s'di kemi dhon udh. Kush kja ai që më shtrëngoj të shpela, çka kja e laf, ledha. Së në vikem vete pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe sprova e dy që i ndodhë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i ndërprejt vahje. Këthu që 5 dit, këthu që një af, do kanë thonë një muj. Deri sa do ditorë kanë përmenë që është 3 vjetë, por nuk është e vërtet, por se mendimi me vërtet këthu që është prej 5 deri 70 dit. I është ndërprej më shpalja. Ka fillu me që shibe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka kja jo? Që shënë e qëfar sikleti, qëfar trishtimi, qëfar mërzije, pejgamberi s.a.s. i ndodhë për vahjin dhe shpallën që na sot e marmi me kolajlëk, e me të mirë, e kemi ashiqare dhe qartë, s'ka nevoj kur gjumë më mërzite, as kur kush s'ka nevoj me të shtrëngu për me të thonë një ajet kuranor. E merë letë kolaj, e merë në shpe, e merë në gjami, e ndëgjën të hajrin, e ndëgjën ajetin në pazar, e ndëgjën ajetin televizor të shpia, në kompjuter, në telefon, ka të shkosh e merë dhe e ndëgjën fjallën e Zotit, pa siklet, pa trishtim, pa mërzi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndike vështërsi të mdhaja, dhe siklet të madh, nga ajetet dhe shpallja që i viken nga anë Allahot, subhanahu wa ta'ala. Jam të ndëgjuar, sruj këto. Allahu azza wa jall, pasi që janë ndërprejt i shpallin disa ditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve kur hipin me një kodër, ju bo vezvese dhe duke mu gjujt nga lartësia e madhe asoj kodrës, duke mu gjujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga sikleti i madh, nga trishtimi i madh, sepse mbet pa koment dhe zdike mi dhon udh kësaj ndodhije. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, tamam, dashta mu gjujt prej kodrës, e ndëgjova një zonë në qiell. Më tha Gjibrili, ja Muhammed, ente Rasulullah. I tha, o Muhammed, ti je pejgamber i Allahut, të i dërguar i Allahut. Tha, wa ene Gjibril, tha, une e ka, kurse une e ka emrin Gjibril. Në ka dërgu Allahu ty me ta qu, me ta pru shpalljen. Pejgamberi sa sëllëm sa kure pash, ishte i madhë Gjibrili, me madhësi prej tokës dhe qelit, deri në qelë. Tha i kishë mbulu qelit me madhësin e ti Gjibrili alaihi sëllëm. E kure pash ta Muhammedi sa sëllëm u habita. U habita. E tha e harova sikletin dhe të lashën. Tha dësha me këthi kryt në djast. Tha kur e këthesha e kisha ati Gjibrilin, e këthesha kryt në të majt, për mos me pa, sepse si ka besu vetës Muhammedi s.a.s. Si ka besu vetës, s'ka qenë dhe s'ka mund të kupton këtë ndodhi dhe ndryshim të madh që ndodhë në jetën e ti, që transformohet prej një njeriu të thjesht, prej një robit të Zotit në pejgamber të Allahot, i cilja e merë barën më të madhe që se kanë marë as kodrat, as melachet, as detrat, as toka, as qedhe, as kërkush. Për kësha ka thonë Allahu Azza wa Jall, inna rëdhna lë emanati, thëtë na u anëzërëm mejdan dhe u abënëm të mundshme emanetin, Kur'anin, qeve dhe tokës dhe kodrave. Fe e bejnë një hmilnëha, fe hamelëha lë insanu, wa kana al insanu zaluman jahula. Tha e refuzun krejt kodra, tha se ne marr ne manetun e Kur'anit, smuj se ne baj kodra e madhe, se ne baj thot Kur'anin.
Qeli thot, jo, Zot, se ne mare emanet, me laqet e refuzojnë, smujnë, përgjësi e madhe. Thot Allah Zuzel, e murë përsi për njerjo. Wa kenel insenu, valume në gjehula. Thot e njerjo është zulumqar e ignorant. Njerjo nga natyra e ti, banë zulum dhe padrejtësi. Edhe kjo është natyra e njerjot, dhe për këtë shkak, të ky koment të ajetit, shumë komentatorë të Kuranit kanë përmend, esenca thot është që njerjo të mirin me këthimet keq. Sa Allah Zuzel e ka qu Kuranin, e ka qu shpallin, pengamberin, Gjibrilin, gjithë sen, ketë në vend vizatu me mirë dhe precis, thot me gjithat njeri u banë padrejtësi. Dhe di e fort mirë, gjdo musliman, gjdo njeri li ta din mirë këtë, në ta mbanë mend, që kur i banë dikujt mirë, në esenca e atë mirë me takësi me të keqe. E kur së takësen me të keqe asë me mirë, atë me të thoi falenderit, o Allah. Falenderit Allahun, thuj elhamdulillah që s'ma kthim me të keq. E kur ta kthen me të mirë, shko prej një dash se kjo rallë ndodh. Lusë Allahun Azzavajal që të nairun fejn, imonin, dinin, vatonin, të nairun rinin, të nairun islamin, dhe të nairban të mundshme gjithna si muslimane dhe të ndahemi nga kjo bot. E kullu kavli hadha, wa stakfirullaha li velekum, fa stakfiru, innehu huwa al-gafur rahim. Gjemat, mundës ishes një para, si duket shia të rrë.